Rreth 1000 banor të lagjes Kapedani që ndodhet pranë qendrës së bashkisë Vaudejës, vuajnë mungesën totale të infrastrukturës rrugore. Janë vetëm 800 metra aks rrugor që përshkojnë këtë lagje, që është njëkohësisht më e madhja në qytet, por askush nuk ka ndërhyrë gjatë 2 dekadave të fundit. Sipas banorëve, nxënësit e shkollave janë ata që kanë më të vështirë lëvizjen gjatë ditëve me shi. Tu s'ka mundur ndas pse as PD-ja as njëra parti, as njëra palë s'ka mundur tash 25 vjet që ai do. Gjendja në lagjet tona shumë problematike, në çdo pikpamje. Asi gjën sa bon. Për zotën e vështirë për ditë shinë, ditë burrët, ditë këto gjëra tash si ko normale njëri po. E vështirë është. Për fëmijët më shumë si e për ne. Për zotën mos i s'ka. Toni morin me makina, toni morin me rrugë, në shpinë t'i qusë, janë e peshit vetë, fkallëtën puna vetë, fakti si si është. Rruga e shpijat janë ka të përmyti, se kanalet janë kajtë në sipërfaqe të alin. Për më të ka në rastin e votave, po marin votat e hikun, shkojnë punë vetë. Janë ma kesh në lagjës, po që kja rruga kërësore që lidhë kajtë lagjën. Neglizhenca totale bie në sy në çdo cep të zonës. Kanalizimet e ujrave të zeza mungojnë, ndërsa banor të shumt ankohen edhe për faturat a forfet e energjisë elektrike. Njëkohësisht kabina elektrike që furnizon lagjen është e ekspozuar dhe krijon rrezik shmëri të vazhdueshme. Rrjetet energjetike mos e pyet këtë për tokë, edhe këta punë që i kanë bërë herë apo këtë privat. Çdo gjë që kanë bërë, tensioni në altë, tensioni në ulë, e kanë marrë këtë privat. Vetëm këta tre shtylla i dojë ka punë shteti. Edhe kabinën, nga 20.000 lekë se kanë pasi, 25.000 lekë se kanë pasë mujurë, nga kanë qurë 50.000 lekë, 20.000 lekë. Dy fishu i kanë këtë mujë. Lesi ka ta shtre mujë që kanë nërmi shku sa atë atish. Kjo lagje ka një distancë prej vetëm 200 metrash me qendrën e qytetit, por as kjo nuk ka mjaftuar që ndër vite të ketë ndërhyrje. Situata është njëjtë gjatë gjithë vitit. Në dimër janë gropat me ujë që vështirësojnë lëvizjen, ndërsa gjatë verës, pluhuri mbulon gjithë zonën.